Përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15:10. Pjesëtarët e një siti special intervenues kanë protestuar para ndërtesës së qeverisë së Kosovës duke kërkuar kushte më të mira. Përmes protestës, ata kanë shprehur pakënaqësinë me shtesat që u janë ndarë nga qeveria. Sipas propozimit të qeverisë, shtesat për pjesëtarët e një siti special intervenues janë rreth 150 euro. Njësia special intervenuese dhe njësia për trajtimin e mjeteve eksplozive, sot jemi mbledhur para objektit e qeverisë së Republikës e Kosovës për të protestuar dhe për të shprehur pakënaqësit tona në lidhje me kategorizimin e rrezikshmërisë në punë, si dhe mos përfshirje në shtesa tjera të parapara me ligj. Edhe një herë, kërkojmë nga ana juaja që propozimin e dhënë për shtesat e rrezikshmërisë ta rishikoni dhe t'i merrni parasysh kërkesat tona dhe presim që së shteti të takohemi dhe së bashku t'i zgjidhim. Kërkesat janë si neve jemi. Kategorizimi si njësi të veçanta dhe përfshirja në listën e ekspertëve. Rrezikshmëria të caktohet në 50% të pagës bazë dhe shtesa për kushte specifike të punës. Në fund, dua të potenzoj se kërkesat tona janë absolutisht kërkesa ekonomike dhe sociale, lehtë realizueshme dhe nuk përfaqësohen nga askush. Prandaj kërkojmë edhe mirëkuptim në këtë aspekt. Pasi jemi pjesëtar të policisë e Kosovës, nuk dëshirojmë që të përdorimi nga as kush për qëllime politike. Partitë opozitare kanë reaguar pras protestës së sotme të pjesëtarëve të një siti special intervenues. Kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka thënë se për te fjalve boshe për policinë e Kosovës, fatkesisht, kjo fotografi si pas ti është e vërteta e turpshme e kësaj qeverie të paaftë. Ndërsa, kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku ka thënë se herojt e veriut, djemt më të zotë të poshtruar, kanë nga një qeveri që nuk dëgjon për ta kur ata kanë nevoj. Kosova meriton më mirë, Kosova mundet më shumë, ka thënë Abdigjiku. Ka reaguar edhe kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, me mbishkrimin policia ka të drejtë dhe ka kërkuar nga qeveria që të respektohet. Ecim tutje kanë vazhduar edhe sot bastisjet nga dhomat e specializuara. Bastisje është kryer në shtëpinë e Ismail Syles, ish këshilltari presidentit Hashim Thaçi, i cili po gjykohet nga dhomat e specializuara të Kosovës. Sipas avokatit të Syles Artan Çerkini, hetuesit konfiskuan telefonin e ish këshilltarit të Thaçit. Zyra e prokurorit të specializuar ka vazhduar me bastisje të shtëpive të ish bashkëpunëtorve të Hashim Thaçit. Cak i bastisjes të mërkurën ishte shtëpia e Ismail Syles, ish këshilltari Thaçit. Këto dhe të tjera bastisje, avokati akredituar i speciales Artan Çerkini i ka cilësuar cenim të privatësis pa bazë ligjore dhe veprime jo kushtetuese. Edhaj, si që edhe zoti Behrame e disa tjerë, nuk e kanë fare statusin e personit të dyshuar, por edhe për kundër fakte se nuk e kanë statusin e personit të dyshuar, ata po bastisen. Mendoj se kjo është shkelje kushtetuese dhe ligjore, mirë po ne këto shqetësime do t'i adresojmë përmes mjeteve juridike në fazën adekuate të procedurës. Këtë javë janë bërë edhe bastisje të tjera në shtëpitë e disa bashkëpunëtorëve të ish presidentit Hashim Thaçi. Ndërkohë, Këshilli Prokurorial i Kosovës sërish ka dorëzuar në presidencë emrin e Blerimi Sufajt për dekretim në pozitën e kryeprokurorit të shtetit. Lajmin e ka konfirmuar për betimin në drejtësi Jehona Grantolli nga KPK, e cila është vendim është marrë nga ky institucion që të dërgohet emri i Sufajt. Ndërkohë edhe Bekim Kupina, këshilltari presidentes Vjosa Osmani, ka konfirmuar se kam pranuar një letër nga kryesuesi i Këshillit Prokurorial Jetish Maloku. Para dy javësh, vetë presidenti Vjosa Osmani në një konferencë për medje njoftoi se bazuar në shkeljet e evidentuara në këtë proces, nuk e ka dekretuar Blerimi Sufaj për kryeprokuror të shtetit. Ndërmarja Trepqa ka bërë të ditur se minatorët në Artan dhe Kishnic kanë ndërprerë greven e nisur ditë më parë. Përmes një njoftimi të Trepqës në Facebook, vendimit si sohët i menqur dhe shumë i drejtë. Ndërko ka hyrë në ditën e 9 greva e minatorëve të Trepqës në minjerën e Stantërgut, të ngujuar në horizontin e 10 për më shumë se një javë. 200 minatorë po kërkojnë për mbushjen e kërkesave.
Kosova është një shtet i të gjithëve, jo vetëm i shumicës, ka thënë kryeministri Albin Kurti. Në rrjetin social Facebook, kryeministri Albin Kurti ka shkruar për angazhimin e qeverisë për rritjen e subvencioneve për qytetarët e me theks të veçantë për komunitetet. Kurti thot se qeverisja e tij e ka në program dimën ndaj qytetarëve dhe nga viti i kaluar shihet një rritje dukshme për grante dhe subvencione për komunitetet. Mes tjerash, Kurti shkruan se ndër 15 vite, bazuar në të dhënat vjetore të bugjetit 2008-2022, 10 komunat me shumit sërbe kanë pasur 62% më shumë bugjet për kokbanori se 28 komunat tjera të Republikës. Që nga janari e diri në fund të muaj tetor të këti viti, në Asociacionin e Gazetarve të Kosovës janë raportuar 63 raste të sulmeve dhe kërcënimeve kundër gazetarve e medjeve. AGK ka njoftuar se 30 prej tyre janë shënuar për gjatë raportimit të gazetarve dhe medjeve në veriun e vendit, teksa pjesa tjetër e rasteve është raportuar nga terene e raportimet të tjera të ndryshme. Si pas të dhënave që posedon AGK-ja, vetëm për 4 prej rasteve të raportuara ka filluar procedurë gjyqësore. Për të rritur ndërgjegjësimin e rëndësisë ndëshkimit të sulmeve dhe kërcënimeve kundër gazetarëve e medjeve, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës nesër më 2 nëntor, ditë ndërkombëtare për t'i dhënë fund mos ndëshkimit të krimeve kundër gazetarëve, do ta shënojë nëpërmjet një fushate online. Në Prishtinë bëhet ceremonia hapjes së samitit të Ballkanit Perëndimor kundër diskriminimit racor. Në këtë ceremoni marrin pjesë presidenti Osmani, kryeministri Kurti, ushtruesi detyrës së ambasadorit të Zvicrës në Kosovë Kristof Fush dhe drejtori ekzekutiv zëri i Rom bashkalinjeve dhe egjiptianëve Isak Skënderi. Samiti do t'i bëjë bashkë kryerët rajonal, liderët institucional e përfaqësues të shoqërisë civile, që së bashku do të shkëmbejnë përvojat për adresimin dhe eliminimin e diskriminimit racor në Ballkanin Perëndimor. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka bërë homazhe e ka vendosur kurora me lule të shtatorja Zahir Pajazitit në ditëlindjen e 61 të heroit. I shoqëruar nga familjarë dhe bashkëluftetarë të heroit Zahir Pajaziti, Haradinaj tha se Zahiri dhe bashkëluftetarët e tij janë shembuj të atë dashurisë dhe vetmohimit në kërkim të lirisë dhe të së drejtës së shqiptarëve. Forcat e mbrojtjes të Izraelit kanë thënë se kanë goditur mbi 11.000 objektiva brenda natës që i përkasin organizatave terroriste në rripin e Gazës. Ushtria izraelite ka thënë se 11 ushtarë u vranë në luftime toksore në Gazë të martën, duke quar totalin e vrarë nga 7 tetori në 326. Izraeli gjithashtu po godet Gazën nga ajri, duke thënë se më shumë se 11.000 objektiva janë goditur që nga fillimi i luftës. Kjo është një mesatare prej më shumë se 440 goditjesh në ditë për 25 ditët e para të luftës. Forcat e mbrojtjes së Izraelit kanë thënë në mënyrë të përsëritur se nuk po synojnë civilët në bombardimet e pandërprerura të Gazës, derisa sipas dëshmitarëve okular dhe mjekëve në enklav, një sulm izraeli që synon të një komandant të Hamasit në kampin e dendur të refugjatëve Jabdeja në veri të Gazës vrau një numër të madh njerëzish dhe la dëme katastrofike. Hamasi megjithatë ka mohuar me forcë praninë një prej liderëve të saj në kampin e refugjatëve. Më herët një marrëveshje u ndërmjetësua nga Katari për të lejuar disa njerëz të dilin nga ana e Gazës e kalimit Rafa në koordinim me Shtetet e Bashkuara. Shërbimi internetit dhe komunikimi u ndërpren sërish në Gazat të mërkurën, sipas dy kompanive të telekomit, ndërsa Izraeli vazhdon bombardimet dhe operacionet e zgjeruara toksore në enklavën bregdetare. Në zhvillime tjera, dje grupi rebel Huthis në Jemen, qindra kilometra në jug të Izraelit, tha se kishte sulmuar Izraelin 3 herë me raketa dhe dron dhe do të bënte këtë përsëri. Tani ushtria izraelite thot se anijet e saj raketore u vendosën në detin e Kuq për të forcuar përpjekjet e mbrojtjes në zonë. Më shumë se 8400 njerëz kanë vdekur në Gaza gjatë luftës në vazhdim, sipas Ministrisë Palestineze të Shëndetësisë në Ramallah, e cila bazohet në informacione nga enklava e kontrolluar nga Hamasi. Një maske e shekullit të 19 u rishit me një çmim mbi 4 milion euro. Maska afrikane që daton nga shekulli 19 e shitur për 150 euro u rishit nga një tregtar mbeturinash me një çmim marramendes, mbi 4 milion euro.
Tregtari i mbeturinave ka mohuar se ishte në dieni për vlerën e saj. Për maskën nga e cilja ka vetëm disa të llojit në botë, është hapur një gjyq në Ales për ecurinë e pazakontë e saj. Qifti e shiti fillimisht maskën e trasheguar nga një gjysh tek një tregtar për 150 euro. Me pas po i njëti qift pas pensionimit menduan se ishte bërë padrejtësi. Ndaj ju drejtuan gjykatës për anulimin e shitjes originale. Gjykata e Ales do t'jap vendimin e saj me 19 dhjetor. Lloji i maskës quhet Nil, nga populli Fang i Gabonit, që daton nga fundi shekullit të 19 e cila u bart nga shoqëria sekrete franceze gjatë ceremonive, nismave dhe paradave të shenjta. Gaboni gjithashtu ka nisur procedura duke pretenduar se maska i përket asaj dhe synon të rimar atë. Ndoqit lajmet e orës 15:00, faleminderit për vëmendje, miru pafshim.